Një numër i madh politikanësh, funksionarësh apo i zyrtarësh, kryesisht të niveleve të larta të pushtetit qendror dhe atij lokal, ka përcyen gjatë vitit pragun e prokurorisë dhe gjykatës së posaçme në Tiranë. Një pjesë e tyre dolën prej andej me akuza mbi shtëpi, ndërsa të tjerë u arrestuan. Çështja e incineratorëve dogji edhe ish zëvendës kryeministin Arben Ahmetaj. Ish kryeministri Sali Berisha përfundoi po ashtu në hetim, ndërsa sfida e tij ndaj vendimit të gjykatës përfundoi me arrestin në shtëpi. Në muajt e parë të vitit, dy dosjet e incineratorit të Elbasanit dhe Firit shkuan për gjykim. Ish-ministri Mjetisit Lefter Koka dhe ish-deputeti socialist Alqi Blako, si dhe sipërmarrësit e përfshirë në këto dy projekte, Klodian Zoto, Mirend Mërtiri e Stella Gugalia, do të rezultojnë përgjegjësit kryesor, mbi ta do të rëndojnë dhe akuzat më të rënda. Ndonse ishte pranuar gjykimi i shkurtuar, proceset u mbyllën vetëm në vjeshtë. Nën akuzat e shpërdorimit detyrës, korrupsioni dhe pastrim parash, ish-ministri Koka do të dënohet me 6 vjet e 8 muaj burgim për Firin. Një vit më pak në rastin e Elbasanit pasi bie akuza e shpërdorimit të detyrës. Në këtë proces kjo akuzë bie edhe për Blakun i cili shpallet i pafajshëm, por ai mori 2 vjet e 8 muaj burgim për Firin. Me një mal me akuzën mbi shtëpin Zoto do të marrë dënimet më të larta së bashku me Mërtirin i përfshirë vetëm në rastin e Elbasanit, sikundër dhe Gugallia. Dënime më të ulta për anëtarë të komisioneve të dhënies së koncesionit, drejtuesve të incineratorëve apo dhe atyre të firmave private të përfshira në skema mashtrimi me faturat gjatë punimeve të ndërtimit të objekteve. Në ndërkohë, prokuroria e posaçme kishte bërë përpara dhe me incineratorin e Tiranës. Me një gushtu njoftuar se gjykata kishte pranuar kërkesën për vënien në sekuestro të impiantit dhe kalimin e tij në administrimin e shtetit. Sipas hetimeve, dy sipërmarrësit Klodian Zoto dhe Mirend Mërtiri kishin rezultuar të ishin pronarë de facto dhe të tij. Disa muaj më pas lëshohen 15 urdhra arresti. Në listë është dhe një nga bashkëpunëtorët më të afërt të kryebashkiakut Erion Veliaj, si dhe një ndër drejtorët më me peshë në Bashkinë e Tiranës, Taulan Tusha. E bashkë me të dhe ishë zyrtar të lartë të Ministrisë Mjedisit, sërish nuk mungojnë dy sipërmarrësit Zoto e Mërtiri si dhe ishë Ministri Koka dhe ishë sekretari përgjithshëm i Ministrisë të ti, ishë deputeti Blako. Hetimet do nxjerrin në pas se si makineria shtetërore kishte qenë gati e tërë në shërbim të dy biznesmenve, ishin ata që kishin kontrolluar të gjithë procesin nga fillimi deri në fund, ndërsa funksionarë shtetëror të përfshirë kujdeseshin të mbyllnin procedurat pavones sipas interesave të dy sipërmarrësve. Incineratorët do t'i digjnin karrierën dhe një tjetër figurë të lartë politike, ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Prej shumë muaj ishin mbetur jashtë qeverisë dhe strukturave të larta të Partisë Socialiste dhe me akuzat publike ndaj tij në rritje. Në fillim të vitit ai u përfshi në polemika në distancë me zotin Rama. Të bëj atë që bën më mirë kryeministrin. Gjykatësi është i çikisikletshëm, duhet i njohësh procedurat dhe detajet. Nëse unë do kisha bërë rolin e gjykatësit, gjërat do kishin qenë shumë më keq për ata që duan që unë të bëj gjykatësin. Por në këtë periudhë prokuroria e posaçme ndërmerr veprime konkrete ndaj ish zëvendës kryeministrit i vënën hetim për të paktën 4 vepra penale. Banesat e bashkëtuesës së tij, por dhe ajo e ish bashkëshortes ju nënshtrohen kontrolleve, ndërsa pak ditë më pas dy vila në Bregdet të regjistruar në emër të tyre përfundojnë nën sekuestro. Me 22 qershor zoti Ahmetaj paraqitet në prokurorinë e posaçme për ngadoli pa bërë shumë komente. Sqaruam pozicionin kaq. Faleminderit. Ai u komunikoi prokuroria. Faleminderit. Faleminderit. Dy javë më pas në parlament shkon kërkesa për arrestimin e tij, në të cilin ngrihen dyshime për lidhjet me sipërmarrësit e incineratorëve, përfitime financiare dhe ndikim për të favorizuar procedurat e koncesioneve. Por ndërsa deputetët shqyrtojnë kërkesën, mësohet se zoti Ahmetaj ishte larguar nga vendi pak orë përpara se shkresa për të të dilte nga prokuroria. A i kishte kaluar kufin toksor me Greqin. Avokatët e tij e pranojnë pak ditë më pas. Do vet pranë familjes së tij, pranë vajzës së tij në Angli. Në Angli. Do vi kur të ketë liri. Vet zoti Ahmetaj e pak përpara votimit në parlament përmes një postimi të gjatë në Facebook, bëri të qartë se nuk kishte ndërmë të kthehet dhe se kjo mund të ndodhte kur e vërteta të marr rrugë dritë, shkruante ai. Autorizimi për arrestimin e tij miratohet thuajse në unanimitet. Mbyllet votimi. 117 vota pro, asnjë kundër, 3 abstenime, kërkesa miratohet. Në mbrëmje, kryeministri Rama do të deklaronte se ajo do të krijojë përshtypjen se ka dyshime të mjaftueshme për të mos e ndaluar autorizimin e kërkuar nga SPAK-u. Pak ditë më pas prokuroria do të sekuestronte 4 apartamente në pronësitë e zëvendës kryeministrit dhe 2 llogari bankare të tij ku ishin depozituar mbi 124.000 euro. Në tetor, ndaj zotit Ahmetaj do të regjistrohet një tjetër procedim penal për privatizimin e ish fabrikës së bukës në Tiranë. Ai reagon sërish duke theksuar se po bëhet kok turku me pa të drejtë.
Pas ditën e 21 tetorit, Amar Bërmaltezi dhe ndërish kryeministri Sali Berisha u arrestuan në aeroportin Nën Teresa në kuadër të hetimeve që prokuroria e posaçme kishte nisur lidhur me procedurat e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani. I njëjti hetim kishte përfshirë edhe vetë zotin Berisha, i cili sipas prokurorisë së posaçme dyshohet se ka favorizuar zotin Maltezi, një ndër pronarët e trollit kushtrije kompleksi sportiv, mbi të cilin lulzoi më pas një grup pallatesh. Duke shfrytzuar pozitën e tij si kryeministër sipas hetimit, ai ka miratuar ligje dhe akte nënligjore duke i përshtatur sipas nevojave të ish pronarëve, ndërsa përmes kontrolleve administrative është ushtruar presion ndaj strukturave shtetërore që të përshpejtonin procedurat, si dhe vënien e këtyre strukturave në dispozicion të zotit Maltezi për realizimin e privatizimit, vënë duke e prokuroria. Ndaj tij është vënë masa e detyrim për paraqitje dhe ndalimi lëvizjes jashtë vendit. Menjëherë pasi u mësua lajmi, zoti Berisha u shfaq në zyrën e tij ku e prisni një grup mbështetësish dhe disa prej bashkëpunëtorëve të tij. Ai do të flasë për një veprim me prapavi politike dhe shpreh se prokuroria do të duhet i drejtohej parlamentit, duke cituar nenin e kushtetutës. Deputeti nuk mund të kufizohet liria në asnjë lloj forme pa vendim parlamenti. Në fakt, ai nen flet për heqje lirie dhe jo kufizim lirie. Megjithatë, zoti Berisha ka mungul në qëndrimin e tij duke deklaruar se e vetmja gjë që unë nuk mund pranoj kur të shkel kushtetutën e vendit. Ndaj ish kryeministrit nuk janë ngritur akuza, megjithatë dyshimet e prokurorisë ai cilson një kosh me gënjeshtra, shpifje tulta, manipulime dhe trillime monstruoze. Gjykata konfirmon arrestin me burg për Maltezin dhe zbaton sekuestrën ndaj pasurive të tij. Më vonë apeli do ta lërë në arrest shtëpie. Për rastin e zotit Berisha, gjykata përcakton se ai duhet të paraqitet te një oficer i policisë gjyqësore të premten e parë dhe të tretë çdo muaj. Paralelisht, mbështetësit e zotit Berisha së bashku me grupimin e zotit Bardhi shpresojnë më tej qëndrimin në parlament. Seancat do të mbizotrohen nga kaosi dhe tensioni, ndërsa ligjet dhe aktet të ndryshme miratohen me shpejtësi në rrethet e tymueseve. Zoti Berisha injoron hapur vendimin e gjykatës dhe në ditën dhe orën kur duhet të paraqitej pranë oficerit të policisë gjyqësore, shfaqej gjithmonë në publik në parlament apo konferenca shtypi. Por më 12 dhjetor prokuroria e posaçme kërkon ashpërsimin e masave dhe autorizimin e parlamentit për arrestimin e tij. Çfarë do vendimi që pas autorizimit të parlamentit do ta respektoj pa asnjë diskutim. Më pas qëndrimi i tij do të ndryshojë dhe ditën që mblidhet Këshilli i mandateve deklaron se ky është një poshtrim i parlamentit. Është pallja e tij një zyrë legalizimi veprimeve të paligjshme. Ai njofton dhe nisjen e një betaje anë mban vendit dhe menjëherë më pas shfaqet në një protestë të thirrur pranë parlamentit. Gjykata kushtetuese nuk pranon ankimimin e deputetëve që mbështesin zotin Berisha. Ata kishin kërkuar ndër të tjera pezullimin e masave të sigurisë ndaj tij. Një ditë më pas votimi i kërkesës së prokurorisë do të bëhet sërish mes kaosit në sallën e parlamentit. Zoti Berisha do merrni fjalën. Hapet votimi në parim. Prokurorët kanë kërkuar arrest shtëpie me mbikëqyrje policore dhe ndalim të komunikimeve përveçse me personat me të cilët ish kryeministri bashkëton. Ndërsa avokatët e zotit Berisha do të përdorin çdo truk procedural për të zvarritur vendimarrjen e gjykatës. Zyrtare politikanë të shumtë patën çështje të hapura me prokurorinë e posaçme gjatë këtij viti, një pjesë dhe të trashëguara nga hetimet të mëparshme. Pas një audiencie të gjatë ligjore, ish ministri të mbrojtjes Fatmir Mediu në janar ju komunikua akuza shpërdorimit të detyrës për rastin e Gërdecit. Çështja shkoi pak më pas për gjykim. Në procesin i cili ende vijon, dëshmoi dhe shkëlqen Berisha, djali ish kryeministrit i thirrur më herë gjatë vitit për të dhënë shpjegime. Ai sërish mohoi çdo lidhje me ngjarjen pavarësisht kontakteve të shpeshta në atë periudhë me zotin Mediu apo dhe me sipërmarrësin Deli Orgji, i cili kontrollonte fabrikën e demontimit të municioneve. Zoti Mediu ka këmbgulur shpesh se nuk është marrë në konsiderat parashkrimi i veprës për të cilën akuzohet. Kjo shkelje është tërësisht flagrante për njëri që prezumohet i pafajshëm. Nuk ka pas procedim penal të kërkohet që të mos respektohet afati parashkrimit. Koncesioni i sterilizimit ishte një tjetër dosje debatuar e cila tërhoqi vëmendjen kur më 17 gusht u arrestua ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepa dhe biznesmeni Ilir Rapaj, i cili ishte pjesë e konsorciumit të kompanive që fituan koncesionin në dhjetorin e 2015-s. Çështja mori ngjyrime të tjera pasi gjykata sugjeroi përfshirjen e hetime dhe të ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj si dhe atij të financave Shkëlqimçani. Më 18 nëntor, zoti Beqaj i komunikohet masa e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalimi lëvizjes jashtë vendit,
A i dyshohet për shpërdorim detyre në bashkëpunim. Unë jam në dispozicion të këti procesi hetimor, prandaj kam vendosur për tej, po opinionit që mund të kemë për rezervat avokatëve të mi, të mos e kundërshtoj atë vendim. Sërish gjyqtari e konsideroi të paplotë hetimin duke mbështetur idenë se bazuar në prova, ish-ministri duhet të hetohet dhe për falsifikim sekundër si pas ti nuk duhet të mbetet jashtë hetimit as ish-ministri Cane. Në fund të vitit e emri Zotit Beqe do të përfshihet në një tjetër hetim. Atë i do t'i bëhet kontrolli banesës, ndërkohë që kontrole u ushtruan dhe në disa kompani farmaceutike apo dhe në banesat e disa bashkëpunëtorëve të tij në agjencinë e koordinimit të ndihmës së huaj, nga drejtimi i së cilës u tërhoq pas masave të sigurisë ndaj tij nga ana e prokurorisë. Gjatë vitit 2023 të paktën 7 krye bashkiake apo ish kryetar socialiste bashkive u dënuan, u hetuan ose janë në gjykim. Mes tyre spikat emri Ivan Gjush Dakos, njeriu që drejtoi për disa mandate bashkinë e Durrësit dhe që kishte një lidhje të fortë me Zotin Rama. Për disa të tjerë po ashtu pati kallëzime për të cilat po kryen verifikime. Qëndrimi i zgjedhur nga kryeministri për arrestimet e njerëzve të tij, kryesisht atyre që i kanë mbrojtur hapur përballë akuzave publike, mbeti gjithnjë i njëjtë, se përgjësia është individuale, madje edhe përgjësia e tij morale. Është karshi shqiptarëve për t'u dhënë atyre një drejtësi që bën eksakt të punë. Gjithnjë më shpesh ai ka përmendur faktin se reforma në drejtësi ishte fryti i angazhimit të shumicës së drejtuar prej tij, duke e përdorur këtë argument si të kishte një efekt purifikues. Megjithatë, hetimet e prokurorisë së posaçme duket se ndikuan disa prej ndryshimeve në kabinetin e tij në fillim të sezonit të ri, të cilat prekën disa nga portofolet me peshë nga diplomacia te bujqësia, financat e shëndetësia. Më herët në muajin korrik kishte ndryshuar dhe drejtimi i ministrisë së brendshme. Një tjetër arrestim, këtë herë i kandidatit të opozitës në bashkinë e Himarës, Fredi Beleri, dy ditë përpara zgjedhjeve të 14 maj do të rezultojë me pasoja për ecurinë e procesit të bisedimeve me Bashkimin Evropian. Ndonse Komisioni Evropian deklaroi se vendi kishte plotësuar kushtet për të hapur grup kapitujt e parë, Greqia do të vendosë veton. Një personazh me shumë dritje dhe një të kaluar problematike, Zoti Beleri, kandidati i PBDN-s në koalicionin opozitar Bashkëfitojmë, u arrestua pasi më parë ishin siguruar përgjime për ofrimin e parave në këmbim të votës. Rrufeshëm, ngjarja shërbeu si një shkëndi për të ndezur polemika të pafundme me fqinjin jugor të Shqipërisë, i përfshirë po ashtu në një fushat zgjedhore. Autoritetet greke ngritën zërin për shkeljet të drejtave të minoritetit shoqëruar me paralajmërimet se rrugtimi i Shqipërisë drejt BE-s nuk do të mund të përparonte parmiratimin e tyre. Pala shqiptare nga ana e saj u përmbajt që në fillim linjës se kjo ishte një çështje ekskluzive e drejtësisë. Nuk ka asnjë mundësi që ne të pajtohemi me idenë se ka një drejtësi tjetër për qytetarët Republikës Shqipërisë me komësi shqiptare dhe ka një drejtësi tjetër për qytetarët Republikës Shqipërisë me komësi greke. Zoti Beleri u shpall fitues me një grusht votash, por ky fakt hapi një kapitull të ri kërkesash nga Greqia, ndërsa kryebashkiaku i zgjedhur vuri në lëvizje të gjithë mekanizmat e mundshëm procedural duke kërkuar pafajsinë. Athina ndiqte çdo hap të procesit duke ngritur çështjen deri në Bruksel. Do të përfitoj nga rasti të parashtroi qartë asnjë çështje në mbajtjes në burg të kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës, Zotit Beleri. Hetimet u mbyllën në fund të korrikut duke i hapur rrugë gjykimit. Në mesin e muajit gusht, kryebashkiaket e disa qyteteve greke, përfshirë dy më të mëdha, Athinën dhe Selanikun, ishin pjesë e një proteste në mbështetje të Zotit Beleri në Himar. Një javë më pas, kryeministri grek Mitsotakis shkon më tej duke mos ftuar Zotin Rama në një darkë të organizuar prej tij me udhëheqësit e vendeve të Ballkanit. Ndërkohë, sinjalet nga Brukseli për ecurinë e procesit të integrimit ishin pozitive për Shqipërinë, e cila në tetor u bë mikpritse takimit të udhëheqësve të vendeve të përfshira në procesin e Berlinit. Një ditë përpara këtij takimi, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen deklaroi në Tiranë se objektivi ynë i përbashkët është që të hapim bisedimet për grup kapitujt të parë të ashtu quajturit themelor sa më shpejt e jetë mundur përpara fundit të këtij viti. I njëjti mesazh do të jepet edhe pak javë më vonë kur publikohet raport progresi për Shqipërinë, por kjo nuk ndryshon asgjë për Greqinë, për të cilën rëndësi ka vetëm çështja Beleri, e cila në të kundërt, sipas kryeministrit Rama, nuk ka asnjë lidhje as me Bashkimin Evropian, as me kushtet e procesit negociator, as me ndonjë mangësi të Shqipërisë në këtë fazë të negociatave. Çështja bëhet pjesë e diskutimeve në takimin e Këshillit Evropian me vendet e Ballkanit, por pas një rezultat mes kryeministrit shqiptar dhe atij grek ka dhe një bisedë të gjallë pas mbledhjes. Për Athinën, Zotit Beleri do të duhet i jepë mundësia për të bërë betimin. Kjo çështje, e cila u bë objekti një trysnie të vazhdueshme, kaloi po ashtu disa halka gjyqësore derisa u trajtua përfundimisht në gjykatën e posaçme, e cila e rrëzoi atë.
Në arsyetimin e gjykatës vlerësohet po ashtu se duhet gjetur një zgjidhje për të siguruar funksionalitetin e bashkisë e Marrës, e cila nuk mund të drejtohet nga kandidati humbës në zgjedhje socialisti Gjergj Goro. Tërheqja e këtij fundit do të paralajmërohet pak ditë më pas nga kryeministri Rama. Socialistët regjistruan fitorin më të thellë që një forcë politike ka arritur në zgjedhjet vendore, duke marrë kontrollin e pjesës dërmuese të vendit, përfshirë të gjitha qytetet e mëdha. Si asnjëherë më parë, mes 53 bashkive që votuan majtas, u përfshi edhe Shkodra. Opozita e cila në zgjedhjet e 2019-s kishte lënë fushën bosh për shkak të bojkotit, fitoi vetëm 7 bashki, përgjithsisht të vogla. Humbja ishte e thellë edhe në kryeqytet. E papritur, rritja e forte e socialdemokratëve të Tom Doshit të renditur si force katërt në këshillat bashkiak në rang vendi. Socialistët hynë në zgjedhje duke qenë disa hapa përpara krahasuar me të tjerët. Ata kishin drejtuar për 4 vjet të gjitha bashkitë e vendit dhe ç'është më e rëndësishme, përballë kishin një opozitë të gërryer nga përplasjet e brendshme në Partinë Demokratike, me siç kryeministri Sali Berisha që gëzonte mbështetje më të madhe dhe grupimit të Zotit Ali Bejaj, i cili pak ditë përpara skadencës së afateve të regjistrimit mbajti vulën dhe siglën e Partisë Demokratike pas vendimit të apelit që e ktheu çështjen në gjykatën e shkallës së parë. Një vendim që megjithatë do të përmbyset në fund të vitit nga gjykata e lartë, e cila e çon sërish dosjen në apel. Mes përplasjeve në kryesi, PD-ja zyrtare do të dalë me një numër të vogël kandidatësh, ndërsa ish kryeministri strehohet sërish në një koalicion në siglën e Partisë së Lirisë së ish presidentit Ilir Meta. Fushata u dominua nga shkëmbimet e sulmeve dhe akuzave politike ku nuk munguan tonet fyese dhe denigruese ndaj kundërshtarit. Danë, Salike Floriri, i themun. A e kuptojnë ta që Salikja është një turp? Ku janë kandidatët e Edi Rams? Takohen me grupet mafioze, shpërndajnë para! Koalicioni bashkëfitojmë u përpoj të josh të mbështetësit e vetë me idenë se një fitore në këto zgjedhje do të shkurton të ditët edhe qeverisë. 14 maj do tjetë gjithashtu dita në cilën ne vendosim për t'i dhanë duart kësaj qeverie në vjeshtën që vjen. Edhe si pas Zotit Meta, pjesëmarrja në zgjedhje së dielës do t'i bënte qytetarët. Edhe pjesë e një përmbysje që fillon në 14 maj. Ndërsa për Zotin Ali Bejaj. Shqiptarët nuk e duan Ramën, por aq më pak duan Berishën edhe Metën. Dita e votimit do të kaloj pa probleme serioze, pjesëmarrja do të jetë e ulët dhe nuk do të kapërcej pragun e 38%. Rezultatet e para tregojnë tendencën e votës në të gjithë vendin. Një dominim të socialistëve thuajse kudo, përfshirë atë që për vite ishte konsideruar si një bastion i pasqyrshëm i së djathës, Shkodrën. Ndërsa në Tiranë, kryebashkiaku Veliaj arrin një diferencë prej më shumë se 58.000 votash me Belin Kolliçin, rivalin e koalicionit Berisha Meta. Opozita arrin të marrë vetëm Hasin, Mirditën, Pukën e Fusharzit në Veri, Mbalien dhe Himarën në Jug, si dhe Kavajën. Por dhe në këto qytete, socialistët kanë kontrollin e Këshillit Bashkiak në disa raste, falë dhe aleancës së heshtur me socialdemokratët e Tom Doshit, të renditur në mënyrë surprizë si force katërt për nga numri i votave me 116 mandate këshilltarësh. Misioni i vëzhgues vendërkombëtar ngriti si çështje shqetësuese pretendimet për rastet e keqpërdorimit të burimeve shtetërore, presioneve mbi administratën dhe për shitjet të votës. Zoti Berisha do të flasë për një ditë të rëndë për liritë dhe të drejtat e qytetarëve dhe një moment agonie për vlerat demokratike. Farsë elektorale e karakterizuar nga alfa tek omega, nga krimi shtetëror elektoral dhe krimi ordiner. Zoti Ali Bejaj, ndërsa pranon problemet serioze si pas ditës zgjedhjeve, i jep dorëheqjen nga drejtimi PD-së zyrtare, duke theksuar se... Para zgjithash, ne duhet shohim nga vetja. Ne duhet të analizojmë me seriozitet efektet e përçarjes Partisë Demokratike në rezultatin e zgjedhjeve. Por pavarësisht qëndrimit politik ndaj zgjedhjeve, situata e opozitës veçanërisht e demokratëve u bë edhe më e vështirë, në raport me veten për shkak të plagëve të pambyllura të përçarjes e në raport edhe me përkrasit, që shohin atë të mbetet faktikisht ende larg pushtetit. Zoti Lulzim Basha rikthehet për të rimarë drejtimin e Partisë Demokratike Zyrtare, një akt që nuk mirë pritet nga një pjesë e madhe e deputetëve, të cilët shkëpusin lidhjet me të për t'u bashkangjitur në parlament grupimit të ish-kryeministrit Sali Berisha. Pas një mungese të gjatë, ish-kryetari demokrat Lulzim Basha u rishfaqë më 24 maj me një grup të rinjsh në Tiranë, duke e parlamentuar një tur bashkëbisedimi në të gjithë Shqipërinë. Të herë bie në sy pamja e jashme, veshja sportive e thuajse gjithnjë me një bluzë a la Zelenski. Ndërsa ajo që propozon si një platformë ndryshimi duket më shumë një riciklim tezash të artikuluara dhe më parë. Të hapim garën politik ndaj listat e hapura
dhe e dyta, vettingu i politikanëve. Qartësisht, e gjitha ngjanë si një prelud i rikthimit të tij në krye të Partisë Demokratike Zyrtare, gjendur në një moment paqartësie edhe më të madhe pas dorëheqjes së zotit Ali Behaj. Për plaset e brëndshme do të mbizotrojnë sërish kur pjesa më e madhe e grupit parlamentar drejtuar nga Gazmend Bardhi do të mbështesë idenë një procesi të shtrirë në kohë e që do duhet të niste me riorganizimin e bazës për të përfunduar të zgjedhja kryetare të ri, ndërsa shumica e kryesisë do të këmbgul për mbajtjen e shpejtë të zgjedhjeve për drejtuesin e partisë. Mbledhja kryesisë e zhvilluar për gjatë natës së 6 qershori deri në orët e para të mëngjesit të së nesërmes prodhoi tensione të forta brenda dhe jashtë zyrave. Pas vendimit për të mbajtur zgjedhjet në 29 korrik, në kryetarja Jurita Tabaku dha dorëheqje nga ky pozicion, ndërsa kreu i grupit parlamentar Bardhi u shfaq kategorikisht kundër. Me spalve nis një betejë ku hynë në lojë statuti dhe rregulloret për të cilat ato akuzojnë njëri tjetrin se po i shkelin. Zoti Bardhi, i cili shihet me dyshimin se ka bërë një pakt të heshtur me zotin Berisha, thret mbledhjen online të Këshillit Kombëtar për në datë 27 korrik. Në përfundim të saj ai deklaron: "Anullimin e procesit për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike, që ishte njoftuar për në datën 29 korrik." I urojmë zotit Bardhi suksese për krijimin e parë të partisë digjitale në vend. Përballë një figure lokale të PD-së së Durrës, si Gjergji Hani, dhe me një fushat larg publicitetit, zoti Basha, siç ishte edhe e pritshme, rizgjidhet kryetar. Por këtë herë ai do të drejtojë një forcë politike shumë më të vogël, me vetëm 25.000 anëtarë të regjistruar për të marrë pjesë në votim, e për më tepër me një grup parlamentar të ndarë copash, ku ata që i mbështesin do të jenë në pakicë. Më dy shtatorë ai mbledh kuvendin ku mes ndryshimeve në statut parashikohet që kryetari i partisë do të jetë dhe drejtues i grupit parlamentar. Një përpjekje për të shmangur zotin Bardhi, i cili ndërkohë kishte nisur negociatat për afrim me grupimin e ish-kryeministrit Berisha. Pas gati 2 vjetësh konflikti të hapur, duke treguar me gishtë njëri tjetrin se kush ishte përgjegjës për përçarjen e opozitës, apo se cili ishte më shumë i korruptuar apo i bler nga kryeministri Edi Rama, ata ulën së bashku më 5 shtator. Zoti Bardhi kujdeset të vënë në dukje se dallimi mes palëve nuk do të na pengoj që sot të unifikojmë një qëndrim të aksionit ton opozitar kundër keqeverisjes së Edi Ramës, duke nisur me një agjendë të përbashkët parlamentare. Ish-kryeministri Berisha ndërkohë i gëzohet fakti se zoti Basha ka mbetur me një numër të reduktuar deputetësh, ndërsa duke se te ky takim shet diçka për te dhe vetëm unifikimit të qëndrimit kundër qeverisë. Ky ishte një hap i parë shumë i rëndësishëm në një proces të pandalshëm. Mesazhi i zotit Basha për ish-krahun e tij të djathtë është i prerë. Udha e mbari qoftë në bunkerin anti-amerikan. Konflikti për çështjen e kreut të grupit parlamentar duket si ndau përfundimisht rrugët mes tyre, ndërsa disa herë ata u përplasën publikisht në sallën e parlamentit duke shkëmbyer dhe akuza reciproke. Në qoftë se keni vendosur në kulisat tuaja të aperta të aleancave të kullave, etnon gratave, ki guxim e dile thuaj shqiptarve që e pjesë e asaj aleance. Për të akuzuar kolegët për aleanca kullash, numëron njëherë katët e kullave të tua, në kullën më të shtrenjtë të Tiranës, tënden dhe të familjarëve tu.